Është ndarë nga jeta në moshën 85 vjeçare, idhulli i tifozërisë dursake, giganti i notit Niko Kurani, i vlerësuar nga udhëruesit si kalorës i përjetshëm i detit. Niko ishte dallga më e madhe që sporti dursak ngriti në brigjet e tija. Ai për gjysmë shekulli u shua si notar dhe trajner i rrallë, por dhe familja e tij ishte familje kampionësh. Bashkëshortja e ndarë nga jeta në moshë shumë të re ishte kampione ping-pongu. Dhe Rebeni, biri i tij, po ashtu i ndarë herët nga jeta, ishte kampion i disa disiplinave në not, që në moshën 13 vjeçare Niko nisi karrierën e notit. Në vitin 1957 shpallet kampion me ekipin Puna të qytetit. Më pas vijon të arrijë suksesin si notar dhe trajner i Lokomotivës. Në drejtimin e tij për 20 vite si trajner për meshkuj dhe femra, i ktheu ekipet në një shkollë të përgatitjes së talenteve absolute, duke dhënë një kontribut të madh jo vetëm për Durrësin, por për të gjithë vendin. Ai ishte rekordmeni absolut i garave 100 dhe 200 metër stili lir, butterfly dhe delfin, si dhe 400 metër në 4 notim. Sportisti absolut që s'mundi ta konkurronte askush në vitet 1960-1970, mbreti i notit shqiptar. Kolegët e tij thonë se Niko do të mbetet një ikonë e historisë së notit tonë, që koha i ka mbetur borxh për karrierën e tij brillante. Lam të mirë Niko Kurani, lam të mirë o giganti i detit, po shofsh në paqe pranë njerëzve tuaj të shtrenjtë, Verushës dhe Rebeni.